që e memi dhe kam zhidhur sot libri si një rritur për të lexuar. 8 orë dhe një tharje tjetër më vonë, por telefoni ende nuk po ndizej. Vdiq, më mëriti Tomi, duke u plasur në kanape. Çfarë ideje idiote të shkruash mesazhe në tualet, për shpëriti mami. E kam bërë 100 herë. E shikon se si përfundon hera e 101 të. Si do që të jetë, më duhet një tjetë. S'kemi që të bëjmë, është i treti kuj që prishë. Jo, të dytin e humba, është e njëta gjë. As një ndryshim nuk ka, shfriu pjeri. Po që se ka parat e tua, paguaje dhe kësaj rade do të marrësh një nga ata të thjeshtit fare. Të thjesht fare, u lëriti vllaim. Po, e dëgjova shumë një. Ishte telefoni treti vllajit tim. Kurse unë nuk kisha as kompjuter, as më pëtresh, vetëm një strejo hifi. Gëzuar festën e librit.